Përshëndetje dhe mirë se erdhët në një video tjetër këtu në kanalin tim. Për të gjithë ju që nuk më njini, unë jam Klaudja dhe jam shumë e lumtur që jeni bërë pjesë e kanalit tim. Sot do ju tregoj recetën e famshme të muffins me boronica. E kam postuar në Instagram besoj para një jave, javën e kaluar, edhe sot i erdhi rradha që ta përgatis përsëri sepse në regjimin tim ushqimor e kam edhe një muffins me boronica në mëngjes, vetëm një për në javë. Është muhabeti, edhe sot erdhi rradha që ne ta përgatisim për zëri. Edhe do t'ju tregoj hap pas hapi gjithë procedurën, të gjithë rrugën që unë ndjek për të bërë muffins. Përveç muffins do t'ju tregoj muffinsit i kam nesër për në mëngjes, edhe salmon me brokull edhe karrota të zjera. Do thon salmonin do e bëj në furrë me patate, brokull edhe karrota të zjera do i bëj të zjera. Edhe këto janë recetat për nesër. Siç e dini, darkën unë nuk e ha shumë. Mund të ha një kos, mund të ha ndonjë gjë të vogël ose ndonjë mandarin, edhe kështu besoj se e përmbush vaktin e darkës. Dhe mund të ha ose edhe në një salat, pak fanxhar, gjëra të vogla, por jo të gjithë si vakt. Kështu që të pi mirë ujë dhe fillojmë duke marrë së pari të gjithë përbërësit që na duhen për të realizuar muffinsit dhe shpresoj që edhe këtë herë të më dalin po aq të mira sa që më dalën herën e kaluar, por këtë herë do kemi një ndryshim dhe ajo do tjetë që sasia që unë do të përdor do jetë më e pakët se herën e kaluar, sepse herën e kaluar kemi qenë 3 persona në shtëpi, nërsa sot jemi vetëm ne të dy. Kjo është nisim! Tani për ju tregoj shpejt e shpejt përbërësit që duhen për të krijuar dhe pasaj duhet tregoj edhe masat fikse se sa unë kam përdorur. Tani, kam marrë vaj udhiri, sheqer, një kokërves, mjedh, pluhur për pjekje edhe vanilje, sigurisht na duhet dhe qumësht edhe boronicat, edhe pak limon. Kam limon? Ua, kemi! Mendova se nuk isha limon, por ja që kemi. Edhe duhet edhe lëkur limoni dhe jo limon tamam. Kështu, këto janë për momentin për bërësit. Edhe do ja të tregoj edhe sasin që duhet për t'i bërë. Vazhdojmë. E para është të hedhim një porcion vaj udhiri që unë do t'a bëj. Gjysmën e gotës, sepse unë kaq sasi duat që të bëj. Përbërësi tjetër që na duhet është që ta grim një limon, vetëm lëkurën e ti, edhe ta hedhim brenda në përbërje. Tani do të hedh sheqer. Do të hedhim brenda. Një kokërvez në duhet për këtë. Atëherë në kërkohet të hedhim një lupë të vogël vanilje. Kemi vanilje. Edhe komplet këto përbërje, unë do të miksoj me mikser, edhe pasaj vin ingredientet e tjerë. Bëra gati edhe tani vazhdojmë të miksojmë. Vazhdojmë me mjellin. Atëherë të na duhen 2 gota mjell. Gota e parë, jo plot. Edhe gota e dytë. Të na duhen 2 lukë të vogla, plur pjekje. Duhet pakës kripë. Dhe e trazojmë për sëri. Kësh mjedi që unë do tua, por që
të kemi edhe për të shtuar ingredientet e fundit. Tjetër edhe që unë do të marë nga përbërja, 1/4 e përbërjes, edhe ta bashkoj me boronicat. Kemi edhe boronicat, edhe do hedhim për përbërja na duan 1 gotë e gjysmë. Dhe një që tjetër, duhet të hapim furin në 180 grad dhe ta lëm të ngrohet. Qumësht. Dhe në këtë moment, hedhim dhe pjesën e fundit, që janë boronicat, edhe mjedhi. Edhe i trazojmë, pak me mikser dhe pak me shpatull. Qose e shikoni që nuk kam mjaftueshëm boronica, mund t'i shtoni akoma, për mua ka qesh mjaftueshme. Tani jemi në procesin e fundit, ku do të mbushim këto format e silikonit. Dhim këtu pas 30 minutave. Unë i kam ulluar sepse desha që ta mbaje ngrohtësinë brenda. Kështu duken. Ku ka qenë boronica më në shumë në sipërfaqe janë hapur. Këtu e kam provuar për të parë nëse është pjekur deri në fund ose jo. Kështu duken. Një e mora, edhe ka dalë shija fantastike. Ja, ku është ende e nxehtë, po ja u tregoj edhe nga brenda se si duket. Boronica që janë hapur nga ngrohtësia, edhe është bërë një si tip kremi aty brenda ose marmalade, ja edhe një boronicë tjetër këtu. Po pres pak që të ftohet edhe pasaj ta hap. Mua më pëlqen më shumë kur ftohen, sepse fiksohet boronica edhe e merr shijen më të përgjithshme, e më shijen më mirë. Nëse tani është e nxehtë edhe do të pres që të ftohet. Ndryshe, nuk kam çfarë të them, ju bëft të mirë, edhe këtu unë po e mbyll. Unë këtu po e mbyll, ju falenderoj gjithë ju që më keni parë, që ose i provoni këto muffins me boronica, që ose i përgatisni vetë në shtëpi, më thoni si ju ka ndalë, edhe ju pres në komente të më thoni që ose ju pëlqejnë, ose jo, kam dështuar, ose jo në të video, por që shija është shumë e mirë, fantastik.